Ndërmarrësia shpesh konsiderohet si një nga motorët e ekonomisë. Duke marrë parasysh numrin e të rinjeve dhe potencialin ekonomik, Kosova ka hapësirë të mjaftueshme për zhvillimin e ndërmarrjeve dhe krijimin e ekosistemeve të cilat do të kontribuojnë në forcimin e sektorit privat dhe rritje të qëndrueshme ekonomike. Për të krijuar një ndërmarrje të re, duhet vullnet dhe punë, por duhet të ketë edhe një plan biznesi i cili bazohet në inovacion dhe krijimin e produkteve të reja. Mirëpo, për të pasur një ndërmarrje të suksesshme dhe të qëndrueshme, duhet përkrahesi financiare, ashtu edhe konsultive për ndërmarrësit e rinj. Një prej kompanive që është duke e bërë këtë në Kosovë është kompania AI, që qëndron për Encouraging Young Entrepreneurs. Çka është AI? Cili është misioni? Kush e përbën stafin? AI është një kompani private themeluar në mars të vitit 2012 në Prishtinë. Qëllimi kryesor i saj është të nxjerrë dhe mbështesë ndërmarrësit të rinj në Kosovë dhe diasporë për themelimin dhe ndërtimin e kompanive të suksesshme. Stafi AI është profesional, i trajnuar dhe me eksperiencë. Po ashtu AI ka edhe një numër të konsiderueshëm të bashkëpunëtorëve që janë ndërmarrës me eksperiencë, që kanë themeluar kompani të njohura në vend si Cactus, Trecisi, Rugove, Techfuse e të tjera. Fokusi AI është që në një periudhë afatmesme kohore të ndihmojë në krijimin e një numri të arsyeshëm të kompanive të cilat do të gjenerojnë një numër të konsiderueshëm të vendeve të reja të punës. Në këtë mënyrë do të kontribuojë në lehtësimin e problemit të papunësisë aq i pranishëm në Kosovë, e sidomos tek të rinjët. AI ka eksperiencën dhe burimet financiare për të kontribuar në krijimin e një mjedisi ideal për mbështetjen e ndërmarrësve të rinj, për të krijuar kompani të reja me fokus të veçantë në përgjegjësi sociale dhe mjedisore. Ideatori kësaj nisme është zotri Vllaznim Gjiha. Vllaznim Gjiha ka diplomuar në vitin 1976 në Politeknikumin e Zürichit, kurse në vitin 1980 merr titullin e magjistrit në lëmin e elektronikës dhe automatikës. Pas përfundimit të studimeve kthehet në Prishtinë ku dhe fillon karrierën profesionale në Fakultetin Teknik të Prishtinës nga viti 1976 deri në vitin 1982 si asistent dhe ligjërues. Pas qëndrimit të shkurtur në Kosovë kthehet përsëri në Zvicër dhe në vitin 1985 fillon të punon në firmën Invertomatic të Zvicrës si inxhinier e në fund si drejtor i shitjes dhe marketingut. Duke pas shpirtin e ndërmarrësit në vitin 1993 tërhiqet nga firma ku punonte dhe së bashku me Filipe Marbak bashkëthemelon firmën New Wave në Ticino të Zvicrës. Qysh nga themelimi i kompanisë, inovacioni ka qenë një nga faktorët më të rëndësishëm në suksesin e New Wave. Objektivi i kompanisë ishte të jetë lider në ofrimin e produkteve të sofistikuara teknologjike në fushën e energjisë elektrike UPS apo invertorët. Arritja e objektivave të kompanisë është sfidë e madhe sepse kërkon të në vazhdimësi një harmonizim optimal të teknologjisë, proceseve të inovacionit, inputit kreativ të punëtorëve, si dhe investime në kërkimin dhe zhvillimin, duke i mundësuar New Wave-it për të përgjigjur plotësisht me zgjidhje të reja kërkesave të klientëve. Produkti kryesor i kompanisë New Wave ishin invertorët. Invertorët janë produktet të cilat ofrojnë furnizim të pandërprerë me energji elektrike. Duke marrë parasysh se sa dinamike është puna në shumë kompani, invertorët u treguan si një pjesë integrale çdo kompanie. Invertorët e kompanisë New Wave filluan të bëhen mjaft të kërkueshëm nga kompanitë me renome botërore. Me kalimin e kohës, New Wave arrinte rritje si në shitje ashtu dhe në numrin e të punësuarve. Kurorëzimi i punës së suksesshme u arrit me hyrjen e kompanisë New Wave në bursën e Zürichit. New Wave hyri në bursën e Zürichit në vitin 2007 dhe kjo pati e honë në shtypin zvicran ku pasuan artikuj të ndryshëm në gazetat më prestigjioze zvicrane për këtë arritur. Suksesi New Wave u vërejt edhe nga kompania me renome botërore ABB. ABB është një nga i liderët botërorë në lëmin elektronikës me rreth 135.000 të punësuar dhe qarkullim vjetor për rreth 40 miliard dollarëve. Pas negociatave disa muajsh në vitin 2011, New Wave u integrua në ABB.
Vllaznim Xhia ishte drejtori ekzekutiv i New Wave që nga themelimi, kurse dy vitet e fundit ka qenë president i boardit. Ai ishte një nga faktorët kyç në suksesin e kompanisë New Wave. Pas integrimit në ABB, ai vendosi të tërhiqet dhe të kthehet në Kosovë për të filluar një sfidë të re, promovimin e ndërmarrësisë tek të rinj përmes kompanisë AI. Pas karrierës ti me 20 veçare në Zvicër, kam kthy në Kosovë me qëllim që me transferu eksperiencën ti me shumë veçare në ndërmarsi tek ndërmarsat të ri në Kosovë. Prandaj e kemi themelu firmën AI, që është akronim për Encouraging Young Entrepreneurs, edhe emni vetë e thotë se na jemi këtu për me mbështet ndërmarsat të ri dhe me transferu eksperiencën. Misioni AI të është me dhonë një kontribut sektorit privat në Kosovë. Me iniciativën iVenture, ne do të hapim dhe do të ndërtojmë firmat e reja të sukseshme në Kosovë. Me hapin e firmave të re, hapin edhe vendet e reja të punës. Me të ju hap vendet e reja të punës, do të forcohet edhe fuqia blerëse e popullatës. Kur forcohet fuqia blerëse e popullatës, do të ngrisim edhe mirëqenjen e shoqërisë tonë. Në Kosovë ka pak iniciativa, pak mbështetje për ndërmarrësit e ri. iVenture është një prej iniciativave të pakta që ofrojnë përkraje konkrete edhe mënyrën se si duhet për t'i përkrahë ndërmarrësit e ri. Po, une si një person që ka qenë informuar që nga fillimi me një iniciativë t'il dhe si ligjërusin të masis në Fakultetin Teknik, kam pas në asin takim, zotrin Gjia, edhe si foljes musafir në ligjëratat e mija, kam qenë një mbështetës dhe një besimtari fort që vetëm përmes këtyra iniciativave ne do të mund të përmirsojmë ambientin të masis dhe të kontribuojmë një zhvillimi të qëndrueshëm ekonomikë në Kosovë. Duhen forcuar iniciativat e stilit AI, Venture, që është një në një farë forme është mendu të jetë një venture capitalist, do më thonë një investus, bashkë investus në një ide për ndërmarjet të ardhmes, por në një të formë e lunë rolin e një angel investor, do më thonë është një investitor angel, i cili përveç që i ofronë qasje në financa, në të një të nko i ofronë edhe ndim, edhe i ndihmon që të zhvilloj më tutje këtë ide. It would be impossible to overstate the effect that AI has had on TechFuse. Not only did they invest capital in TechFuse, but also they've given very valuable management insight and they've brought their experience to us as well. So I believe that TechFuse could not exist in its current form without AI's involvement. Me iniciativën iVenture dhe me procesin iVenture, mënyrën e punës të iVenture, ne i mbështesim ndërmarrësit e ri që mos me i bëhë këto gabime. Ne gjatë procesit i udhëzojmë me anë të mentorëve se si duhet bëhet analiza e tregut, si duhet të bëhet modelimi i biznisit. Ne i udhëzojmë masanena edhe me përgatitjen e biznis planit në mënyrë profesionale, kështu që ullet reziku dhe kështu rritet edhe shansa për sukses. Strategia AI zbatohet duke organizuar garën vjetore iVenture, e cila është dizajnuar për të promovuar ndërmarrësit e rinë me ide të shquara nga Kosova dhe diaspora. Duke i mbështetur me burime financiare dhe ekspertizë, si dhe të ndihmoj ata të shëndrojnë konceptet e tyre në bizneset e sukseshme. Si funksionon procesi iVenture?
Hapi parë është ideja. Nëse ke një ide bindëse se biznesit të një produkti apo shërbimi, atër fillo të ndërtosh konceptin e biznesit tënd dhe na njofto për idejën tënde të shkëlqyer. Pastaj fillo të shkruash konceptin e biznesit tënd. Ne jemi të hapur për çdo ide biznesi apo kompani të sapo themeluar, përderisa idetë e tyre demonstrojnë perspektivë të fuqishme të inovacion. Gjatë fazës së parë të garës, ju do të ftoni të merrni pjesë në seminare dhe workshopet tona, në të cilët do të ligjerohet nga ligjeruesit kompetent mbi konceptin e biznesit, marketingut, menaxhmentit dhe strukturave financiare të një kompanie. Në fund të fazës së parë, konceptet më të mira do të shpërblehen në ceremoninë e ndarjes së çmimeve të fazës së parë, e cila do të organizohet në qershor të vitit 2014. Faza e dytë fillon me përpilimin e planit të biznesit, cili duhet të jetë i detajuar, e aty do të jetë stafi ai që do të ju ndihmon. Po ashtu do të përfitosh mbështetje nga mentorët të cilët janë ndërmarrës dhe menaxher me eksperiencë të suksesshëm nga Kosova dhe jashtë vendit. Ata do t'ju udhëzojnë gjatë procesit të planit të biznesit. Në fund, juria e zgjedh planin e biznesit më të mirë i cili është fitues i garës. Pasi të pranohet çmimi i cili do të jetë si investim në kapitalin fillestar për kompaninë tuaj të së ardhmes, fillon edhe faza e fundit që është lansimi i kompanisë në treg. Po më të them se spari kjo nism për të themeluar dhe për shpallësin, më thonë, konkursin për vitin 2013 nga ndërmarsia AI 2013 apo AI Venture 2013 është një vërtet një inkurajim edhe një sjarish i mirë për Kosovën se thonë, po fillon diçka me u përhap një ndjenjë që ka të bëjë me ndërmarsin për ta kuptu ma mirë ndërmarsin për të inkuraju ata që kanë ide, që kanë iniciativa, inventive dhe që kanë frymëzimin, inspirimin, do të thonë, për të ndërtu ato ide. AI 2013 si vjetë ka pas vitin e parë të krijimit edhe të realizimit të saj, sikur edhe çdo krijesë e re, sikur çdo fillim i ri i ka pas mangësitë e veta, mungesat e veta, por nikosisht gjatë procesit kemi mësu shumë dhe është një hapsin, një ambient i cili është duke u kriju, i cili do të mundësoj që në vitet të ashme, gjeneratave të ashme, t'ju japë ma shumë vlerë, ma shumë mundësi, qasje në financa, qasje në njohje dhe eksperiencat të mentorve të sajnë. Pa diskutim që në përfitimet më të mëdha që ndërmarrës të ri i kanë nëse i hynë dhe po hynë në procesin e AI Venture dhe po shkojnë gjatë këtij procesi, mendoj që mund të përmbledhin kryesorja në një ose në dy, po bazike anto është mundësia për financim, për krijim të një firme, të shnosh dhe në baza profesionale, dhe më e madhe edhe se kjo është mundësia e bartjes, marrjes si informatave përmes mentorve dhe dijes edhe know-how tyne me vitet krijume që i kanë a priori të dhanuna dhe bashkëpunimi dhe përvoja e mentorve me ndërmarrës të ri, mendoj që është një qels për një sukses story të ardhshëm cili do të qoftë. Në mars të vitit 2014 në hotelin Sirius u organizua ceremonia shpalljes së fituesve për AI Venture 2013, në të cilën morën pjesë shumë përfaqësues të bizneseve dhe mysafirë të tjerë. Dear guests, welcome to our event. Të dashur mysafir, sot kam kënaqësinë e posaçme mas një viti me ju dhoni një ide se çka kemi bëna për një vit. 6 muaj ka zgjat afati i aplikimeve për konceptin e biznisit edhe na mas 6 muajve i kemi marrë kandidaturat. Pastaj kemi bërë zgjedhjen e matmirëve dhe kemi pas një ceremoni të vogël para disa muajve për zgjedhjen e ideve të matmira, kurse sot na do të shpallim fitusin biznis planit matmir për kretë kandidatve që kanë marrë pjesë.
Ekipi i cili ka fitu këtë shpërblim është ekipi Fronezis dhe Mërgim Cahani si CEO i ekipit. Fitues u shpall Mërgim Cahani me kompaninë e tij Fronezis. Ai fitoi çmimin e parë dhe shumën prej 12.000 euro si kapital fillestar për fillimin e biznesit. Unë mendoj njëra prej përfitimeve që ja vlen veçote që ka një rëndësi më të madhe është që këshillimet edhe mbledhjet që kemi marrë me anëtarët e iVenture kanë ndikuar drejt për drejt në krijimin e një projekti i cili është më i mirëfillt edhe që i rrit gjasat e suksesit. Së dyti ka qenë edhe eksperjenca duke marrë parasysh njohurinë dhe aftësitë e anëtarëve të cilët i kanë pru atë njohëri dhe eksperiencën e tyre për me ndihmu në projektin tonë. Në ceremoni u shpallë dhe gara për iVenture 2014, ku procesi do të jetë i njëjtë në vitin 2013, ku pritet të aplikojnë një numër edhe më i madh i ndërmarrësve. Na sot po e përfundojmë vitin e parë të iVenture 13, mirë po në fakt po e fillojmë, po e vazhdojmë këte e po e fillojmë 14-ën, këtu në slajd janë disa prej datave kyçe të cilat duhet me i pas parasysh ndërmarrësit të cilët dëshirojnë të jenë pjesë e iVenture 14. Përsëri do të kemi fazat sikur se në vitin 2013, do të thotë sot është kick-offi, fillimi, me datë 12 maj pritet që të kemi edhe konceptet e para të bizneseve. Neve na lejohet në periudhë prej një muaji e gjysmë për t'i analizuar ato dhe për të përzgjedhur disa prej tyre që do të kalojnë në fazën e dytë, që është faza e mentorimit, edhe përkrahjes në planifikim të business planeve, edhe me shpresë në vitin 2014 fitusit e iVenture 2014 do të shpallim me 20 tetor të këtij viti, me atë që me shpresë ta përmbyllim edhe procesin potencialisht të investimeve gjatë ati viti, ja? Gjatë ata që kanë një ide e cila ka potencial dhe janë të përkushtun edhe kanë kohën për me punu për atë ide e tyre, mendoj që duhet me apliku. Kosovo is in Europe. The location of Kosovo is actually an advantage. It's a competitive advantage. And many business people that I speak with, Norwegian business people and others, they tell me the fascination with China and India is about over. It's too difficult. The volumes that have to be purchased are too high. They need niche producers. They need ability to react quickly, and they need somebody who is located or production that's located close to the market. Kosovo is close to the market. There are challenges, but there are also a lot of opportunities. Çka na ka shty është, domethënë ky nini përbashkët unë ose krejt pronar të e Barutit, jemi linë Kosovë, kemi studion në Zvicër, edhe kemi mëndu që me djenien ton, me dhe më thonë know-how që e kemi e kryu në Zvicër, mundum paka shumë me kontribu në Kosovë. I love Kosovo. I love everything about Kosovo. I've chosen to live here. It's a great place to live and work, especially as an American. Of course, there are challenges in living any place. Kosovo has its challenges. For me, as an international, some of the challenges are learning the language, building relationships with people, learning the culture. But I do love Kosovo. I think that it's a great place to live, it's a great place to work, it's a great place to build something.